Yes, jemi në Boeing 104.6 të Premium Channel në Radio Travel me mua Marcelin, Inën, Matian dhe kullën ton të vrojtimit dhe sigurisht edhe me miqtan që i shtohen bordit çdo ditë. Tani do të flasim për një nga miqtan shqiptar i cili jeton në Qipro, por si fillim ka shkuar në Suedi, pra ka lëvizur shumë, pas është kthyer në Qipro duke lëvizur nga Shqipëria që në vitin 99. Ka shkuar një herë në Athinë, Suedi, më pas në Qipro. Tani punon, filloi punë si në fillim punoi një vit si back office, pra punonte, okay. Punonte me zyrë kompjuteri kështu, por nuk i pëlqeu më kjo gjë sepse donte të ishte shumë aktiv. E vendose të merrej me një firmë, tani është menaxher i një firme e cila importon ushqime për kafshët shtëpiake nga Kanadaja, Italia, Gjermania, etj. Okay. Por për të folur akoma më gjatë për gjithë këtë eksperiencë të jashtëzakonshme, duke lëvizur në shumë vende, doja të ftoja Enian Fejzaj, mirëmëngjes, mirë se erdhe në Boeing. Mirëmëngjes. Nga ishulli i dashurisë, ishulli i Afroditës. Sa bukur. Po, besoj nga na flet tani. Jam në aeroport, faktikisht nuk do të thoj tani, por po pres dikë që të vi nga Spanja, një bashkëpunëtorin tim, prandaj. A udhëton shumë me këtë punë që ke? Nga i keqa, kështu i themu. Nga i keqa. Kjo është një vuajtje që do donim gjithë të aprovonim. Ashtu e them gjithmonë, në rrjetet sociale nga i keqa, them prapo i kjo. Po e vërteta është që kam knajsi, dhe përdo. Më bërë diçka për shtype, ke shkuar në Athinë, më pas në Suedi, dhe ke lënë Suedinë, që për mua është një nga vëndet që më pëlqenë më shumë, po kjo është personale, dhe e këthyre në Qipro. Më thua. Jo, në faktikisht isha në një qytet që quhet Luleå, është 1200 km në veri të Stockholmit. Atje në dimër bënte -30, -32. Edhe unë e quaja Honoluleå. Okej. Kjo ishte arsye? Bënte shumë ftohtë. Jo, domun, okay, ishte shumë ftohtë. Është vërteta shumë ftohtë. Edhe erdha këtu kemi tani për shembull 32 gradë është në hije tani. Do më thënë kjo ka qenë arsye e largimit nga një vënd si Suedia, se ishte shumë ftohtë dhe besojnë jemi Balkanës. E duhem që këtë të ngrotit, të nxehtit. Në dieta, jo, ne të me zeut jemi më ndryshe, ne duhem, është komplet edhe mentaliteti këto gjërë. E ka marrë këtu në Qipro, kjo Qipro është një shtet ishull, që edhe pse është në Komitetin Europian, ne jemi nazi këtu. Është geografikisht jemi nazi. Edhe këtu është edhe mentaliteti afërsisht me Shqipërinë. Okej, kur thua mentaliteti e ke fjalën edhe për traditat apo e ke fjalën edhe për sjelljen që kanë njerëzit aty? Sjellje, traditat, çdo vend ka vetë gjërat e veta, po normal edhe ka shumë gjëra këtu që janë afërsisht me Shqipërinë. Nëse un kam 23 vjet, 24 vjet gati që kam ikur nga Shqipëria, po prap. A vjen shpesh në Shqipëri? Von sa isha para një muaj praktikisht. Po ishte kura pandemia nuk erdha, nuk vija dot domethënë, se duhet të rija këtu 3 javë karantinë. Okej. Okay. Përgjithsisht e viziton shpesh Shqipërinë apo jo? Po. Gjithmonë domethënë e kam qejf. Edhe për shembull tani mbas 21 vite shqyr hapën tragjetat që të bi me anije. Mund domethënë nga Qipro deri në Pirea. Pireus, është një 30 orë, po që ti bëjmë? 30 orë? Dhëtë me shku dhe ati, 30 orë me tragetin. Okej. Që të vi aty, do vi me makinë, do më thënë, edhe nga Athina pasaj, që të vi në Tiranë, du t'i nga Veriu, është e vërteta, në malet, në Alpet i Shqipërisë. Sa bukur. Det kam këtu sa dush. Po pra. Enian, jam kurioze për sa i përket Qipro si një vend për të jetuar, si një vend për të zhvilluar karrierën që dëshiron. Sa mundësi të jep ky vend? Sa i dashur është me njerëzit dhe sa mund të rritet njeriu në karrierë? Okej. Këtu njerëzit, si që thash, janë si puna e Shqipërisë. Është edhe ajo gjelëzia, inati, është tangaliku, gjithë gjonat si që kanë gjithë Balkani, gjithë kërëmet që i kemi neve. Okej, por problemi është që kur vjen këtu, që pëse nuk e aftësi, do të gjatë lartë, do më thënë, prapë këtu do ngelesh aty ku ke qenë, por punë të gjeshë.
Okay. Una mund të gjithë, sidomos po të kesh në një zanat në i gjë, tu punohet. Tani për të arritur lart... Cilat janë sektoret më të fuqishme aty? E kam fjalën më të zhvilluara. Më të zhvilluarat, sektoret ku është absolute që mund të gjesh punë. Dy janë. Dy janë? Është industri, dy janë ato. Është industria e turizmit edhe industria e bankave. Që ta dini ju, Qipro është offshore. Domethënë tu keni bëjmë shumë me bankat. Okej. Me taksat e këto gjërat, domthonë shumë firma të huaja vendosin këtu firmat ato bazën e tyre, mm-hmm. paguajnë taksa më të lira. Pastaj janë këto forex, këto nga këto ka shumë, por turizmi është ai numri 1. Edhe e vërteta është që këtu mungon turizmi shqiptar. Ashtu thua, po si ka mundësi është një destinacion që nuk është shumë i famshëm ndër shqiptar, apo është një është Greqia ajo që ka marrë vëmendje më shumë? Okay, normal të Greqia kemi aty njët me komike. Po pra, me not. Por, me not, jo me not, me not. Edhe, Qipro, ka qenë, se dhe një gjithë tjetër, Qipro nuk është në Schengen akoma. Ah, okay. Nuk është vënë Schengen. Si ka qenë Anglia para Brexit, është Qipro sot. Kër vjen këtu, për para se të uthosh, dhe të rëgosh pashaportën, kur të vijesh tu do të tregosh pashaportën, ku do rrish, bla bla. Ka pas këto vështirësi, po tani janë hapur. Facilitetet? Është shumë më lehtë. Po janë hapur facilitetet edhe është më ekollajshme. E vërteta është nga që unë gati çdo muaj udhtoj. Sa herë që jam në aeroplan, shikoj kështu shqiptar me ato pashaportë shqiptare, ka lezet, domethënë aty i themi, një gjë, a duan që ti ndihmoj, të çojë te një vend. Ku kur arrin në aeroport, e kam fjallë. Po, mirë përsej përket turizmit, po shqiptarë që jetojnë aty, a ka shumë, a ka një komunitet shqiptarësh që njihen me njëri tjetrin që bëhen bashk? Po, domethënë nuk kemi ai shumë. Okay. Është i vetmi vend botë, është e vërteta. Unë edhe në Kentucky, në Amerikë që kam shku, mm-hmm. gjithra jetë dhe shqiptarë. Besoj, Kentucky në Amerikë që është shumë i vogël, si shtetë, qytetë, gjonë që ti themë. Isha në një qytet që quhet Boeing, në Bowling Green, në Kentucky. Aty kisha më shumë shqiptarë se ka këtu, nuk ka shqiptarë. Okej. Okay. Mm-hmm. Ti menaxhon një firmë. Po, më thuaj. Yeah. Po, ti menaxhon një firmë, menaxhon një firmë e cila merret me ushqimet e kafshëve. Domethënë kjo si ndodhi që ti ishe pjesë e kësaj firme? Ke pasur pasion apo? Jo, e vërteta është unë nuk dija fare nga qenë të nga macë. Isha zero. Mm-hmm. Por unë kam pas gjithmonë atë pasionin tim me shit, doja me shit gjithmonë. Okay. Edhe me jo vetëm që të shisja, por edhe që të merresha me njerëzit, domethënë relacionet ku si thonë, public relations. Po, me marrëdhënie me njerëzit. Pra, me njerëzit kam qejf ato me fol, me i shpjegu, me i tregu me ashtu. Edhe unë ku erdha këtu punoja isha back office të një firmë online. Mm-hmm. Edhe isha për të ndenjur në disa kohë. Bashortja ime erdhi dhe ajo me mua dhe ajo gjeti një punë goxha të leverdishme. Më tha mu duhet të rishe ti tani. Se unë e kisha vendosur që ti nga këtu e po mendoja ku të shkoja në vendin tjetër. Por si përfundim ngela këtu. Po nuk besoj që të ka dalë keq e njën përderisa është edhe zgjedhja jote, ma mërmendja që vendi është fantastik fare. Ashtu a? Këtu po të vish, çdo gjë bëhet avash, i thënë ta. Çdo gjë është qetësi, nuk ka edhe vjedhje s'ka, asgjë, është personali fare. Koha është unë 365 ditë në vit bëj plazh. Asa bukur. Prandaj jemi ka lezet, domethënë. Mm-hmm. Absolutisht, edhe ma mërmendja që edhe turistët vinë nga e gjithë bota. Po, ka turizëm. Për shkakun ky person që po presun tani po vjen nga Kanada, nuk është se po vjen që të shikojë mua ose firmën që punojmë, mm-hmm. por po vjen për botë turizëm më tepër. Po, patjetër. E përsa i përket destinacioneve më të bukura turistike, çfarë mund na listosh si gjëra që nuk duhet i lëmë në asnjë mënyrë pa parë në Qipro? Okej, okay, është Ajena Apa, është për të rinj që janë nën moshën 25 vjeçare. Mm-hmm. Aty ka rreth 200 pub clubs. Okej. Okay. Njëri pas tjetrit. Gjatë natës kanë muzikë të ndryshme, DJ të njohur edhe
edhe plazhet aty pastaj janë njëri më i bukur se tjetri, është Nisi Beach. Okej. Okay. Edhe Kones Beach, janë aty rreth e përqark, ato plazhet e kam fjalën. Mm-hmm. Po pas okay, është Pafo. Pafo është një vend një qytet tjetër. Okay. Edhe aty ka afërsisht e njëjta gjë, por ka dhe i kala aty, kështu është si puna e Durrësit aty, kalote Volga. Po, ka dhe pjesë të historisë, po thua, përveç se plazhin e mrekullueshëm. Po. Okej, okay. Afërsisht se këtu nuk ka ngel shumë, se në vitin 1100 këtu është bërë një tsunami gjigant. Edhe në Durrës është bërë, është vërteta. Po. Edhe u bë këtu edhe i sfarrosi të gjitha, po ka ca gjëra. Po ka ca mbetje, po mendja se i ruajnë ata me fanatizëm. Po, një gjë që duhet të thoje, Qipër është shumë e vjetër në histori. Për shembull, unë që merrem me kafshët, me qenë dhe macet. Ëh. Lumsi ti më qenë fjalë. Macet. Ai do shumë shumë nuk e ke ide. Do të jap shpirti im. Ne po të lakmojmë punën në këtë rast. Kudo që shkoj me macet me qenë me këto kalez dihet ajo. Para 7500 vjetësh, mm-hmm. gjetur macja më e vjetër në botë, që rrinte okay. me njeriun afër. Janë varrosur të dyja bashkë, të dy, domethënë, edhe personi që ka pasur 7500 vjet përpara, këtu në Qipro. Wow. Se deri edhe kjo e fortë është që në 2011 u zbulu, se përpara kujtohen se ishte në Egjipt. Po. Po ishte 5 çar. Tani ja hudhëm 2500 vjet më tepër. Më tepër. Enian, po sot si është marrëdhënia e qipriotëve me kafshët? Se për shembull në Greqi po të shkosh në shumë prej ishujve, ka shumë mace të cilat ushqehen kështu nga banorët, nga turistët, nga njerëz që janë të rastësishëm dhe duken të lumtura. A është e njëjta situatë edhe në Qipër? Është një respekt, një dashuri kundrejt katër putrorëve që na e bën jetën më të bukur? Her 4. Katër herë më tepër. Po prandaj janë qetë të lumtur ata u. Ose në 4 orë. Po. Okej. Okay. Këtu po e forta është që këtu kemi edhe shumë komunitet anglez. Okej. Okay. Në anglezët këtu arrin rreth 17-18%. Oh, shumë. Të popullsisë. Edhe këta i dashurojnë shumë. Pastaj kemi komunitetin rusofolës, domethënë që janë edhe ukrainasit e slavët. Që është bashkëkortë rime slavë ukraine. Edhe këto janë merren domethën me kafshët shumë. Mm-hmm. Edhe unë për vete gati çdo ditë shkoj jap me hongër maceve majtës djathtë. Po pra. Ka grupe të mëdha, ja. Vej ja 40 për ditë. Mm-hmm. Prandaj janë një motiv shtesë për ta vizituar Qipron, jo vetëm plazhet e bukura, por edhe atmosfera e mirë me njerëzit, por gjithashtu një energji fantastike edhe nga katërputrorë që siç e tham më parë na e bën jetën më të bukur. Enian, do të falenderojmë shumë që ishe me ne këtë mëngjes dhe për gjitha informacionet që na dhe. Ju falenderoj shumë për intervistën edhe ju dua shumë gjithë. Ishte shumë kënaqësi. Gjithë të mirat, mirupafshim. Ciao ciao. Shkëputemi nga Eniani, sa duken njerëzit kur punojnë me kafshët kanë një energji fantastike. Fantastike. Nuk mungon dashuria. Dhe më than. Futi zoologjis. Futi veterinaris. Jo. Zoologjis. Unë me zoologji gjithë ditën. Hajde mere vesh. Parkim falas apo me pages? 069 4103 është numri i telefonit.